shumë të një këtu ushtrim. Gjeni bashkësinë e përcaktimit të funksionit y barras me e në fuqilën e x dhe ndërtoni skematikisht grafikun e ti. E shënojmë dhe njerë funksionin y barras e në fuqilën e x. Së pari duhet të gjenë bashkësinë e përcaktimit të këti funksioni. Me bashkësi I përcaktimi kuptojmë bashkësinë e vlerave të x-it për të cilat ka kuptim funksioni, kur ajo nuk është dhe. Dhe në rastin tonë që të ketë kuptim ky, duhet të ketë kuptim lënda e x-it. Por logaritmet në përgjithësi kanë kuptim nëse e shpreha në logaritëm është më e madhe se 0. Pra nuk ekzistojnë logaritmi I numurit 0 dhe logaritmet e numurave negativ. Kështu që Bashkësi e përcaktimi, nëse do të ashtojmë me e, eja do tjetë intervali 0 plus infinit. Ose mund të themi dhe kështu, që është bashkësia e x-eve, që bëjnë pjesë në ra, të tjilë që x-e tjenë më të mëdhej se 0. Do të ashtojmë dhe kështu bashkësi. Pra kjo është bashkësia e përcaktimit. Kërkesa tjetër e këtij ushtrimi është të ndërtojmë skematikisht grafikun e tij. Atëherë, para se të ndërtojmë grafikun, e shndrojmë pak të funksion. Pra e shënojmë dhe njëherë y barras me e në fuqi lënda e x. Dhe marrim logaritmet natyror në të dy anët. Dhe do kemi logaritmi natyror y-t barras me logaritmin natyror të e në fuqi lënda e x. Ose lënda e y-t barras, tani në bazë të vetive që kanë logaritmet, ky eksponenti del këtu përpara dhe do të dalë lënda e x e lënda e s. Logaritmi natyror I s. Mirë po logaritmi natyror I s është I barabartë me 1. Kështu që përfundimisht kjo do ndalë me y-i barras me lënda e x-it. Nga ku y-i barras me x. Pra, ky funksion y-i barras me e në fuqi lënda e x-it, kanë ka identikisht I barabart me funksionin y-i barras me x, por me kushta më që x-et jenë vetëm rase 0. Tani, ndërtojmë skematikisht grafikun e këtij funksioni. Bëjmë një sistem boshtesh, x o y, x, o, y. Bëjmë darjen e mboshteve, 1, 2, 3, dhe këte, 1, 2, 3, dhe nëse do të bëjmë një tabel, për të dhe në vlera x, do të kuptohet, do të japim vetëm vlera pozitive. Për shembë, nëse do të japim 1-shi, 2-shi, y-i, përsëri edhe y-i do marrë këto vlera, x-i 1, y-i 1, ta vlerat barabart, x-i 2, y-i 2, x-i 3, y-i 3, kështu me radhë, e do jenë këto pika 1, 2, 3, 3, pra kjo është 1, 1, kjo 2, 2, kurse, kur x-i afrohet 0-s, pra kur x-i merë vlera afër 0-s, shamë një e një qitë, një e një mita, një e me leonta, atere edhe y-i po këto vlera do të marë. Kështu që, dhe kjo, nëse do të ndërtojmë grafikun, grafikun do të jetë një vijet drejtë, është drejtë za y-i barras me x. Këtu, të zera, do të bëjmë një rreth të zbrazëm, masi 0-ja nuk përfshihet, pra x-i nuk mund ta marrë ndonjë vlerë 0,
përpasoj edhe y-i nuk merr dot vlera 0. Kështu që grafiku do të jetë kjo dysëm drejtës pa këtë origjinën këtu. Ky do të jetë grafiku i këtij funksioni y-i varas. Në është grafiku i funksionit y-i varas me e në fuqi lënda e x-it. Cili ka kuptim, thamë edhe njerë, vetëm për x-e më të mëndan varas e 0. Kaq pa në lidhje dhe në këtë ushtrim.